Ndodhemi në ambjendet Albanian College, këtu janë stacionuar 500 votimi, ndërkohë sipas kryetarëve të këtyre QV-ve deri në këtë moment nuk janë shfaqur problematika për vetë faktin që pjesëmarrja ka qenë në ulët në votime. Ora është 9:09. Po hetën qep, ja vash pak, po shumë mirë, çdo gjë normale. Njerëzit janë, stafi këtu është i përgatitur, se kanë për hetë parë. Tash i shohim si do vazhdoj. Në të kuptim, po, nuk, sipas numrit që kemi në rëndor, për shkakun, duhet kishit çik më krahasim me vitet e tjera, duhet të ishte më shumë. A ka nisur protestën në orën 7 dhe ka pasur këtu një problem me mjetin? Jo, fare asnjë problem. Sepse erdhëm herët që në orën 6 mjesit, edhe çdo gjë i përgatitëm qetësisht pa problem. Ai ishte identifikues apo jo? Po, shumë mirë, punon.